Ekonomia ka që në fokus të organizimeve të shumë të atë zhvilluar anditët e fundit nga opozita. Partia Demokratike ka prezentuar programin ekonomik për zjedjet e 25 prillit, një kosisht e televizia socialiste për integrim. Do të diskutoj mbi këtë program dhe qëfar ofrona i më konkretisht për shqiptarët, Euro i uroj Mirsa Ardjen, Zotit Gjergjë Burgjuku, Administratori për gjithë shumë i konfindustrisë. Kënajsi. Kënajsi edhe për mua. Falim uh, Zoti Buqoku, besoj e një tani më me programin dhe me gjitha premtimet, nëse mund të i quajmë kështu në këtë fazë të partë prezantimit të ti, pësa ko që këj programin dhe nuk ka marjet deri sa të votohet nga shqiptarët në 25 pril. Ajo që bje në sy është të premtuar një rritje e pagës minimale deri në 360.000 lekë. Uh, qëfar impakti ka rritja e pagës edhe tek bizneset? Andikona jo dhe ka? Uh, ju e thatë mirë në fakt në filim, që kjo është faza e pare njofjes me këto programe, dhe në fakt është kështu, sepse bëhet fjallë për programe ekonomike të cilat e, duan edhe pa kohë për të për, për typur, mm -hmm. kuptimin pozitiv të fjallës. Për të kuptuar se sa ato e, nga dëshira mund të kthejë në realitete, ose nga premtimet të kthejë në të mundshme për të bërë. Uh, ju e njësut me uh, problemin, me premtimin, ose me zotimin të quem në programin uh, zjedhor, ekonomik të opozitës, për të bërë uh, rogën minimale 36.000 lek. Unë me ndoj që është e mundshme, mm -hmm. por uh, gjithmonë kjo duhet parë në lidhje me uh, zhvillimin ekonomik të vëndit, sepse nuk mund të bësh premtime për rritje uh, të ardurash, pra pagash, minimale, minimale, uh, në qëse nuk je i bazuar në mundësit dhe kapacitetet që ka vëndi për të rritur dhe pastaj edhe në mënyrën se si ti e, e kupton dhe mendon që do të realizosh rritin ekonomike. Pra, po thua që është e mundur kjo, i referojnë fakti që në 8 vite qeverisje, qeveria Rama e ka rritur pagën minimale në 30.000 lek të reja. Ndurko, me ardhje në pushtetit demokratëve, ata pretendojnë një, një rritje gogjatë lardë, është realisht e mundur, pra po thonë. Shiko, 30.000 lekshi që u rritë së fundmi nga, nga qeveria uh, socialiste të qojmë, është, si të thua, me detyrim, është një fash me detyrim. Uhum. Pra, si të thua, i detyron bizneset që të mos të ja, paguajnë më pak sa 30.000 lek. Ne nuk e dim në fakt nëse janë kapacitetet ekonomisë shqiptare për të garantuar apo jo këtë pak minimale. Uh, të cilën qeveria e ka bërë tashmë të detyrushme. Mm -hmm. Ne kemi diskutuar dhe në fakt ka sektor të ekonomisë shqiptare, në të cilat edhe në thelbin e vetë ekonomia të tregut, në fakt, edhe pagën i alë kërkes ofertës. Duhet i alë kërkes ofertës. Kur shtetin ndërhyn, që ofta në një masë të tilë, pra që e vendos me detyrim pagën minimale, është një ndërhyrje brënda regullovë të ekonomisë të regut, pra është një prishje. Po. Dhe këtë e bëjnë, naturisht, kjo bëjt për qëllime qartësisht zgjëdhore dhe populiste. Qoftë nga qeveria që vendosë të 30.000 lekshin, qoftë edhe nga uh, opozita që pretendon 36.000 lekshin, si pak minimale, nëse kjo nuk do të justifikohet pra për ligjet nga rritje ekonomike. Uhum. Nëse rritje ekonomike do të sigurohet, naturisht, uh, këto rritje pagash janë plotësisht të mundshme. Në qoftë se ekonomia nuk do të rritet, ose do të ketë rritje të nga dalshme, naturisht këto këthejen penges për staj edhe përveç zhvillimin e ekonomisë. Që që gjithmonë e them në, në këto kuptim, gjithdo zotim që jepet për rritje të ardhurash, të që fardolloj qofshë, duhet të bazohet dhe të arsuetohet se si dhe kumë bështetet rritja ekonomike për kacë është mm -hmm. folu shpesh dhe shpresohet në ditë fundi e fundit të riktimi i taksës së shesht, është e mjaftueshme kjo pra, është kjo politika që i nevojitet biznesit apo kërkojnë edhe stimuit të tjerë për të nëzitur për dhimi? Po, edhe pythia, kjo pyti e shumë e drejtë. Uh, unë mendoj që në asë një rast politikat fiskale, si qëllin në vetë vete, nuk mund të garantojnë uh, të aquajmë rriti ekonomike. Të para, të veçanta. Thelbi asajt që duhet nuk janë politika fiskale. Politikat fiskale janë mekanizma, ndimse, por jo vendimtare. Vendimtare janë politikat ekonomike, që i ka munguar vëndit gjatë gjithë kërë viteve. Pra, vëndit i kanë munguar në thelbin e tyre politika ekonomike. Politikat fiskale janë edhe ato shumë letë të trektushme në periudës gjithëdore, sepse janë pak më të kuptushme për uh, zgjelsit, pra për qytetarët, Ta. por të para si qëlim në vetë vete dhe të ndara nga politikat ekonomike, ato mund të jenë zgjedhore, mund të jenë e përfitim zgjedhore, pra populiste për të votuar, mm -hmm. por nuk garantojnë rritje ekonomike. Shqipëris i ka munguar dhe i mungon uh, një politik ekonomike e mirëfilt. Mm -hmm. Që do të thotë? Që fa në kuptohë me një politik ja, ekonomike? Ja, ja, që do të thotë. Politika ekonomike ka të bëjnë në ratë të parë se sa uh, efort është ekonomia shqiptare, që do të thotë, sa konkurente është ekonomia shqiptare, sa konkurente janë uh, uh, trejjes, të pak të në treqet strategjike të ekonomisë shqiptare. Mm -hmm. Në të gjithë e kemi përmëndur faktin që këtu kemi monopole, këtu nuk kemi konkurensë të drejt, të cilat pasqyrohen pas taj në të shmimet fundore, si që janë karburantet, si që është energje elektrike që janë shumë të larta, si që janë shërbimet që janë të shtrejnëta. Uh, pra, Shërbimet të të gjitha lojve dhe arsimore dhe shëndetsore dhe institucionale, pra të gjitha këto janë ato të cilët qënë politika ekonomike. Politika ekonomike janë disa pikpytje shumë të mëdhaja që ne duhet i apim sot zgjidhje, që do të thotë dhe në fakt duhet folur, cilët dhe titë raporti midis e, shtetit pra pronës publike dhe pronës private si du të arjet liberalizimi ekonomisë, si du të mposhten uh, monopolet dhe oligopolet dhe kartelet, të cilat sot bëjnë kërdin e ekonomin shqiptare dhe nuk lënë që të marri frymë, që të zhvillohet ekonomia, të zhvillohet biznesi dhe të letësojnë qytetarët. Uh, se të thashtë, gjitha këto problematikat të mdhaja ekonomike të tregjeve, janë të tila të cilat rëndojnë drejt për drejt në klientin fundor, që është qytetari. Ne ankojmë sot për qëmimin e karburanteve, ankojmë sot për të cilësin e karburanteve, ankojmë sot për qëmimin e energjisë elektrike që është i lartë, ankojmë sot për shërbimet me nivel të ullët të arsimit, të qëndetsis e kështu më radhë, infrastrukturën e dobut. Pra të gjitha këto janë rrjedhoj e politikave ekonomike jo të duhora që janë ndjekur gjatë tyre viteve. Mm -hmm. Dhe nuk mjaftojnë thjesht politikat fiskale. Duhet jepet përgjigje pyetjeve të mëdha, a mund të kthehet Shqipëria në një vend konkurencial për të thithur investime ose për të nxitur investime? Si do të zhvillohet sektori prodhues në Shqipëri? Ku janë degët? Ku janë sektorët? Si do të mbështeten ato? Pra këto janë ato të cilët janë thelbi. Mm -hmm. Në qëse në përqëndrojmë i thjeshtë e politikat fiskale, të shkëputur e nga politikat ekonomike, nuk kemi bërgjën në fakt. Atërë, tek pyetja ku do të përqëndrojmë i që dhe ju e shtruat, është i nevojshëm që vëndi ju në që Shqipria që ekonomia jonë të ndryshoj sektorët, mos fokusohet vetëm tek këtë bujësia, por edhe tek këtë të tjerë, të ndryshoj sistemi pra në një farë mënyre? Shiko, në ekonomin e tregut, ata të cilët japin, japin, e, e bëjmë punën, realisht, duhet jetë sektori privat. Por sektori privat është i lidhur me politikat shtetërore, pikërish për ato që ka thamë në mësipër. Pra, duhet kemi politika shtetërore në cilët të garantohet uh, tregu i lirë. Pra, konkurenca e lirë, të mos ketë biznese që favorizohen dhe të tjere të diskriminohen. Uh, të kemi uh, tregje të cilat duhet jenë tregje të hapura, për të gjithë. Të kemi uh, lënd të para uh, bazë dhe quajmë të cilat shërbim, si bazë për formimin e kostove të sferdoloj shërbimi ose produkti, si shë shkarboranti, energia, mm -hmm. infrastruktura, e gjitha këto më radhë, konkurenciale. Pra këto janë ato thelbi. Ndërko, po të shofim pastaj të politikat fiskale, politikat fiskale në thelbin e tyre, mm -hmm. në thelbin e tyre, për, për cilin do vënd të botës, duhet tjenë, në ratë të parë, duhet tjenë të moralshme, pra pikërisht që të mosë uh, jenë të pa drejta për kategoritë të ndryshme të biznesit, po. dhe së dyte duhet jenë të arsyshme. Pra, në duhet të themi, nuk duhet bëjmë krasimin cilë e temë politikat fiskale që ndikën sot botë. Ke vënde shumë të zhvillura sot botë, që kanë politika fiskale, barra fiskale shumë të larta. Për këto i përkthejnë në shërbime cilësore. I, i përkthejnë në, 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 në avantajë ekonomike. sepse aja i pështeti, aja i këthejnë shteti. Ja shteti. Po. Kemi vënde pastaj të cilat bazohet në, në bara fiskale të ulta, të cilat edhe këto mund t'jenë të sukseshme. Për momentin, në Shqipëri, si pas mendimi ton, mm -hmm. ne duhet kemi politika fiskale të bazuara mbi dy kategoritë të mëdhajat biznesit. E para mm -hmm. është taksat ulta të sheshta për bizneset të cilat punojnë në kushtet e tregjeve të lira. Pra ata cilët, si të tuash, gjdo ditë për balle me konkurencën në treg pa privilegje shtetërore. Kjo është kategoria parë dhe këtu mendimi jonë i shprejur në fakt për të gjithë forësat politike dhe, dhe të shprejim për sëri këtë gjithë, është që mm -hmm. kë për këtë ti biznesës, të cilat nuk përfitojnë privilegje shtetërore, taksa duhet jenë të ulta, të sheshta dhe të ulta. Të sheshta për të letësuar, si të thuash, shë, uh, ato devimet që ndodhin gjatë rrugës dhe, dhe më të leta për të kontroluar nga shteti, por të sheshta për të nëzitur këto biznesa dhe këta qytetarë. Për kategorinë e bizneseve të cilat i takojnë tregjeve të mbyllura, tregjeve të privilegjuara, si që janë PPP, koncesione, licensa shtetrore, të cilat i apit mundësin e të qënit de facto monopol në ato tregje, në mënyrë të detyrushme, taksa do tjetë progresive në rritje. Pra kjo është ajo që unë mendoj që është edhe si një varetje ndaj programeve ekonomike të shpalura deri tani për pjesën fiskale, pëllas, mm -hmm. gjithmon, nga, nga mm -hmm. opozita. Mm -hmm kjo është me dy fjale, ajo që ka mund të është për politika fiskale shkurt. Shkurt, po. Dhe duke që nëse ju i keni bërë propozime, keni bërë një pjesë propozimeve të uaja vazhdimish për partitë kërësore, do të shtoni të tjera në programin e tyre ekonomik, pra ju si konf industri ku e vendos theksin vëtë që politikave fiskale që përmëndët? E para njërë është kjo që thamë, është për politikat fiskale. Uh -huh. Më të në që do të bërë kjoj regullim, po. si pas tonë që është i detyrushëm, është i moralëshëm dhe është i nevojshëm, kategorizimi madhë, sepse kjo fuqizon dhe bugjetin e shtetit një kosisht, uh -huh. sepse duke rritur të ardhët në bugjetin e shtetit në përmjet të vendosis të taksis progresive në rritje për bizneset e privilegjuara, praktikisht farë ke bërë? Praktikisht ke bërë që edhe ato premtimet të cilat kërkojnë nevoj për bështetit bugjetore të jenë më të mundshme për të realizuar, se do ketë shtetit më shumë të ardhura. E para, e dyta, e, ne duam që të mos, e, qmimet e lëndëve të para, ose të mamë, të më thonë, e lëndve të para, si që karburanti, energia elektrike, edhe disa uh, element të tjerë, duhet të jenë në mënyrë të logikshme të argumentuara se si do të ullën. Dhe mundësit janë, janë edhe uh, format. Fatkesisht nuk i shofim të pasjuruara në programet zjedhore. Për shumë lumorë uh, nisma për ullën me 220 lek, me 24 lek të të karburantit. Nuk që ndronë në thelbë. Sepse se nuk që në thelp, dy që se do të shikojmë të shkuputur, sepse ti mund të heqish me gjithmon një taks që kushton 24 lekë kësot. Por, Por duke qënë se kemi munges konkurence në trek, kemi kartele, e gjithë kuj 24 lek shpër liter, mund të përkthehet në një fitim ekstra të kompanive që sot kanë tregun. Sa to nuk e ulin shmimin dhe kuj 24 lek shkalon automatikisht në uh, mund të kaloj automatikisht në gjepat e tyre, ose mm -hmm. një pjesë e ti. Në të cili do të ishte mekanizmi? Du, ka, mekanizma, ka, mekanizma, ka, mekanizma, ka mekanizma, ka mekanizma, ka mekanizma, naturisht që ka mekanizma po të jetë uh, vëllet politik, të thjesht janë ta mekanizma, mm -hmm. por për ti se qëfar neve rekomandojmë, dhe unë them që neve i kemi të gjithë mekanizma Shmir, qartë, të jështë, të bëhet e qartë shfar... që nuk mjafton pra vetëm uh, zotimi publik, populist, që do hullet kjo taks, problemi e er rëse si kjo do të pasjurojt në gjepat e qytetarëve dhe të bizneseve dhe të mos përfundoj për sërin e një rritje të fitimeve të kompanjive, të oligarkve dhe të monopolive që sot bëjnë ligjin. Për në rikë thejmë të ka jo të thashmë për para. Ta. Politikat ekonomike e në baza, qëllirimi i tregjeve është baza, mbështetja e sektorit prodhues në Shqipëri është shumë e rëndësishëm për të parë se si do të mbështetën me politika ekonomike, fiskale, euh, subvencione të mirëfil të brëndat direktiveve të bashkimit e Europian, prodhimi vendorë në, në, në Shqipëri dhe nga në tjetër të mos arrojmë shumë e rëndësishme se si do të garantohet që prokurimet publike në Shqipëri oh. sot mos përfundojnë për gjepat e 4, 5, 6, 10 kompanive, por të jenë gara të ndershme. Mos arrojmë që uh, shteti shqiptarë është investitori oh. me i matë në vëndë. Dhe si bëhet kjo me forcimin e regullove, është e qartë kjo në programet e partive se si do të në të realizohet? Nuk është e qartë, në fakt, nuk është e qartë, ajo që ka kërkojmë është që parat që shpenzohen, të shpenzohen në mënyrë të drejtë, të kontrollohen që shkojnë aty ku duhet dhe mos përfundojnë pastaj si ë uh, parat që për shembull tek rruga e, e Borshit qira mm -hmm. brenda 3-4 muajsh. Ato para më mirë mos i ishin mbledhur fare bilës, më mirë të ishin në xhepat e qytetarëve shqiptarë të biznesit shqiptar, sesa të merreshin nga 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 xhepat e qytetarëve dhe të biznesit dhe të përfundoshin ashtu siç perfunduan do ku hojë dhëndet. Pra, këto janë politika të cilat realisht duhen theksuar. Ka dhe, një, uh, ka dhe një veçori pa? që në fakt uh, është ndryshe këndë që mund t'i i bëjë një qytetari thjeshtë, dhe uh, programit të një partije politike, programit ekonomik të një partije politike, uh -huh. dhe ndryshe është këndë vështrimi një profesionisti. Të mosaroj me dhe këtë tjetërën që jemi në një uh, fushat zjedhore, ku partit politike, si biznes politik që janë, se është janë biznes në fund-fundit, janë të, të përqëndruara për të marë sa më shumë vota nga qytetarët. Dhe mundet edhe kjo tjetë një mangësi e përligjur, ku jepen vetëm citate, pa u futur në, në olësi, sepse pretendohet që edhe qytetari tjesht nuk i ka ka i shumë mundësit për të kuptuar se cila është uh, shkalla e mundësis për të mbajtur këtë premtim, ose e, e kundër të. Këtu është një diferencë, në fakt, uhum. dhe kjo ka lidhje edhe me praktikën dhe e deritanishme dhe përvojnë e deritanishme të fushatave zgjedhore që janë ndjekur uh, në Shqipëri, ku pak i është kushtuar rëndësi qytetarit, sepse fitimi i votave është bazuar në, në mënyrat të cilat nuk janë demokratike në thelbin e tyre dhe shtërëmbërojnë uhum. ose manipulojnë më mirë ta themi me dijen ose mos dijen e qytetarëve shqiptarë. Me kalimin e kosë, unë do të them edhe qytetarët shqiptarë janë emancipuar, din më shumë, por du të shofim edhe realisht se si do të reagoj në zjedhjet e 25 prillit. <të> Sa i përket vëndëve të reja të punës janë përëntuar 110.000 vëndë pune, si mund të kryohen ka i shumë vëndet të, të reja pune në, në Shqipërin që vuan nga papunësia, do më thënë, do të fokusohet tek uh, informaliteti, apo? Edhe kjo ka lidhje me atë të që ka thamën për para. Kjo apo ka kjo kjo lidhje kjo kjo me, me programet ekonomike. Apo mund të këtë vëndet të rejtë punë e Shqipëria? Kjo ka lidhe me programet ekonomike. Unë mendoj këtë gjë, në fakt, besa, që Shqipëria i ka të gjitha mundësit për mos qenë vëndi varfër, për kundrazi. Ne i kemi të gjitha mundësit për të qenë vëndi pasur. Uh -huh. Dhe ne për të qenë vëndi pasur, me të gjithë këto mundësi dhe potenciale që kemi, uh -huh. me këto mundësi që kemi reale, ne kërkojmë ju dhe një një drejtim i cili do tjetë në ratë të pari përgjeshëm, pra të ketë vullnetin për të bërë të ndryshime, dhe të dyta të ketë profesionalizmin për të realizuar këtë vullnet që ata no. duhet të kenë. Fatkesisht, deri më sot në nuk kemi pasur as vullnet dhe as profesionalizm. Por e para as vullneti, sepse po e pa dhe vullnetin, dakord, edhe mund të bësh diçka. Gjithmonë kemi pasur një shfazim shumë të matë me disë premtimeve të cilat kanë qëmë premtime në thelbin e tyre primitive në kohën fushatash mm -hmm. dhe kretësisht e kunder të kanë dodër në momentin kur kanë ardhur në pushtet. Në pushtet Këtu është një problematik shumë e madhe që në faktë unë mendoj që është e ka problematika që kanë lidi me shëqërin shqiptare. Më thonë, edhe në base kjo është momenti i inercisë madhe që ne kemi edhe nga 50 vitë që i komunizmit, edhe nga këto 30 vitë të tranzicionit, mm -hmm. si, si shduat, do kalin kohë që shumica dërmu se përpullitë shqiptare të jetë aqë aq e aftë, taj quajmë, dhe dalë nga, nga kriza e mbjetesës e sotme, mm -hmm. për të kuptuar realisht se sa serios është një premtim dhe sa jo serios mund të jetë aji. E. e gjithë kjo skem që propozohet nga na e partive opozitare, e rëndonë bugjetin e shtetit? Në qoftë se do të realizohet një rriti ekonomike e që ndryshme vëndit për të cilat ne kemi këto mundësi, u me ndojë që nuk e rëndonë bugjetin e shtetit. Nuk e rëndonë bugjetin e shtetit. Gjithë shka lidhet me politikat ekonomike, dhe e thash, gjithë shka lidhet me vullnetin për të i bërë realitet politikat ekonomike të dura. Shqipria, e them dhe njërë tjetër, i ka të gjitha mundësit për të qenë vëndi pasur. Uhum. Dhe nuk është problem fare, biles letësimi i taksave, në qëfëse do të kemi dhe politika ekonomike të drejta, dhe vullnet politikë për të zbatuar, uh, jo vetëm që nuk e do pësën bugjetin e shtetit, për për kundra zi e pasuronët të. Sepse të lejon që të rritët uh, baza e të atim pagusave, zhvillimi ekonomikë bëndë të tilë që në mënyrë uh, të natyrshme të rritën të ardurat, jo nga rritja e taksave, por nga rritja e, e ekonomisë, mm -hmm. e rendimentit fiskal të ekonomisë, që ndodhë mënyrë të natyrshme, ku rritja është e natyrshme. Pra, nuk mund të bëhem pjytje pjesore e varfron, apo e dëmton, apo... A, unë mendoj, gjithë shka lidhet me faktin, do të arim ne që të kemi rritje ekonomike, mm -hmm. për të cilat ne i kemi mundësit, apo nuk do të kemi. Qo se së të kemi rritje ekonomike, gjdo shifër që është edhër sot, është tjesht një premtim zjedhori pa vlerë. Se i përket vazhdimisht për mënde në a duhet vazhduar më tej me këtë retorik për heqen e konqënësioneve? Këtu është një moment i cili përsëri ka të bëj me politikat ekonomike. Uh, unë mendoj që retorika për të thënë që do të hiqen konqënësionet në thelb, në thelb, uh, ka efekt populist, pra ka ndikim, uh, se masa e popullit dhe votuzve në realitet kanë atë, si të thuash, luet me emocionin social të, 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 të masës e njërzve, me të drejtë në fakt në një farë mënyre. Dhe është të sa e mundur është? Pikërisht. Që është ja është nëse e ke ketë mundur apo nuk e ketë mundur? Unë mendoj që një që ose ka vullnet politik të mjërë fillët, që këto jo të thuet para prakish do të hiqen, por të thuet që do të rishikohen në themel, unë mendoj që ke arritur dy, uh, si të thuash, ke marrë dy premtime një kësishtë. Premtimi parë është që ti nuk do të veprosh si që është vepruar deri mësot për të artmen. Po. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mm -hmm. E dyta është që ti nuk i ke paralemëruar ata që unë ty do të vi për kontrol të aqua me paramendim për të hequr. heqër. Mm -hmm. Sëpse këtë nuk e bëndot, sëpse në fund të fundit këto janë kontrata që i kanë nëshkruar jo qeveria për shteti shqiptarë, po. i cili ka vazhdimësi. Në qofës e gëziston vullneti politiki plot, i mirë që kjo nuk do të thejë në gjoba nda atyre që i kanë këto kontrata mm -hmm. në duar sot, por realisht i kërkon të i rishikosh në përhirë të interesit publik, mm -hmm. është plëtsisht e mundur që këto të rishikohen dhe i pjesa më e madhe e tyre edhe mund të gjbohen. Pra, ka rezik në këtë moment që të këthehen në gjoba për... N në qofë gjitha... se thua në mënyrë të drejt për drejt, aqë më shumë kur thua me emra të caktuar, rezikojnë që ti më tepër të japë ja shans dhe argument tjetrit në gjukatë, mm -hmm. se ta bësh fakt heqje në koncesionit. Rishikimi, për këthej gjithës e si në kosto, si do që t'jetë... Unë mendoj që rishikimi është domës dhe Rishikimi është domës dhe Mos arrojmë që këto zë një pesë shumë të madhe sot mi bugjetin e shtetit, një vetëm për sot, para ato kam blokuar edhe për shumë e shumë vite bugjetin e shtetit, sepse janë para që do të paguan, edhe po paguan mm. nga vitin vit në rritje, për këto koncesione dhe pipipira. Kjo është e pa Pastaj, mënyra se si mund të përdoret ppp dhe koncesionet, në concesionet, nësese vullneti politik ekziston që këto të jenë për hir të interesit mm -hmm. publik, kjo është një mënyrë që pra, pra në thelb ju thoni që këto janë programe pozitivist, por kërkohet vullneti i që është kyresori për t'i vënë në zbatim. Unë mendoj që në th... nëse do të t'i bëjmë një ledzim edhe për zirë të dhënë një konkluzion të përgjithshëm, mm -hmm. unë mendoj që kemi një frym pozitive përpara, mm -hmm. por duke e me syrin e profesionalizdit, unë them që ka nevojë për rregullime të dukshme dhe të thella brenda programit. Nuk e di dhe nuk jam unë në gjëndje të vlerësoj, se sa këtë do, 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 do ndikojnë të qytetarët. Publikës, po, dhe? pa tjetër, pa tjetër. Po, do t'i lëmë deri sa të shtere, deri në fund, mm -hmm. dhe, dhe më thënë, propozimet e gjitha partive politike, dhe kemi menduar që gjatë muaj të shkurt, ne e ti bëjmë publike në mënyrë formale, ta qëhem mënyrë zyrtare, vërjet e tona. Halim derit shumë, zë t'i bëgjuko. Gjithashtu.